Përfaqësues shtetëror dhe politik ndërruan sot me lule dhe kurora në Tiranë deputetin e ndjerë Azem Ajdari, udhëheqësin e lëvizjes antikomuniste të Shqipërisë të 10-orit 90 dhe kryetarin e parë të partisë parë opozitare pas gjysmë shekullit diktaturë komuniste. Dhe ndigjojmë të zani Amerikës, si tash një djalë 27 vjeçar nga Tropoja është një kryet student. Më të ndë drejtën kanë qenë momentet pa përsëritur. Një djalë i kërcimshëm, sepse e dim se farë terrori ka qenë, si ka qenë komunizmi në Shqipëri. Zoti Ajdari u vra me armë zjarri gjatë një atentatit të mirë organizuar në oborin e selisë qendrore e Partisë Demokratike të Opozitës në mbrëmjen e 12 shtatorit 1998 në një grup autorësh me mjete dhe emërtesat të policisë shtetërore. Themeluesi i pluralizmit politik vritet nga të paktën 50 forca policie, siç e përshkruan prokuroria asaj kohe, dhe derdhën mbi të qindra pluma të gjithë të armëve të policisë shtetit. Pra dhe më dhanë vritet simboli demokracisë, simboli i qendresës, i guximit dhe i kurajës, dhe sot ne dhe më dhanë jemi pa shpresë, pa besim, pa kurajo, të shpërndarë, të jemi në gjendjen më të keqe e më atë mundshme që ka përjetuar demokracia në këto 30 vite. Protagonistë dhe vëzhgues të jetës politike në Shqipëri pohojnë se vrasja e deputetit të opozitës Azem Ajdari ishte mbyllja tragjike e jetës tij, plot sakrifica kundër regjimit komunist që porozoi nga vrasjet e shumta dhe varfrimi shqiptarëve gjatë diktaturës. Një i ri pa përsërishëm me atë kurajë, me atë guxim që kishte Azemi, dhe ndjen keq, fal, ndjen keq mbas 30 vjetësh si tash idealet e tij nuk janë realizuar, se të ne shohim që ka endër në administratën e lartë njerëz që kanë qenë pjesë e administratës së lartë të periudhës diktatoriale. Kjo është për ta të keqë. Azem Ajdari u ndërua sot nga politikanë të majtë të djathtë nga parlamenti dhe presidenca, opozita dhe miqtë familjes, familjarët e tij, mikpritën nderimet edhe në varrezat e dëshmorëve të kombit edhe në memorialin pranë vendit ku ai u ekzekutua, ndërsa pikpamjet dhe veprimet e tij për demokracinë ende nuk janë trajtuar gjithësisht në qarqet politike të vendit. Jemi më keq se në vitin 89. Domethënë po ta kemi parasysh domethënë që në krye të kuvendit është një njeri që ka qenë ministri i brendshëm në kohën e diktaturës. Nuk kemi çfarë kërkojmë dhe për institucionet tjera. Institucionet nga të cilat burohen të gjitha pushtetet në Shqipëri, duke qenë rubrik parlamentare, u dhiqet nga ishtë ministri i brendshëm i kohës diktaturës. Pastaj, nuk kemi se kërkon operativa sigurimi në për institucionet të cilit të kanë bushur vendet dhe manet në të gjitha anë. Për afro një dekad veprimtari politike, zoti Ajdari mbeti një deputet i thjesht, nuk kërkoi karrierë shtetërore dhe gjithmonë mbështeti lëvizjet për të drejtat e ishte dënuarve politik, ish pronarve të nëpërkëmbur nga regjimi komunist, sindikalistëve dhe qarqeve të bizneseve të reja si dhe organizatave për të drejtat njerëzore. Për Zërin e Amerikës, Ilirana Golli, Tiranë.